Shpirti, Knaqet. bukurisha Oh, me sy, urime edhe juve krejtve. Të na Fest, pira fest, ti she. fest. Urime, urime Fest, krejtve. urime, Festa, flamuri. Flamuri ma i bukuri në botë. Bash. Shumë zilita kam qëtë pjesën e sipërme, se shumë e kuqe e bukur E është. kuqe e bukur, po më shkon me flamur, po më shkon me mihri, me gjithçka. E gjyrë me kombinue. O, qa që jo mërdzu keq dje, Ha, që kejtë të drithsha. Kur marrë mu që krejt, shpulla të menu që po këcej breakdance. Unë e vjen dugojt aty të koca, dhe në të dosh me pagu, ku një qike vëcër. Ti the sovjetiki je? Thash, hajtë se kje vëgël s'din sa, thash, 30. U plaka e dreqit që po rren, në ftyrë, tha, a qare, po të shit, që i ki zidu piramidat e Egjiptit. Shi, se si theti plak nona jute, se ti hiq, ti si ki shejat e pleqnis. Pse, cilat janë shejat e pleqnis? Shejat e para të pleqnis janë, kur të mohësh për muri dhe i vesh pijamet. Po, ne nuk e di, oj kule. E. Se unë e ulën i veshi pijamet. Ama një sen e di. Kur pisha qiftin e sajnë rinin e sodit, po mjen me kuptu pse do kafsh i hojnë të vegjlit e vetë. E. Beso, shembrës po din, na ma përpara gjithë shka bëjshim. Ama gjithë shka lujshim mrena, lujshim jashtë, festojshim gjithë shka bre, gjithë shka bëjshim. Bile më kujtohet një herë nona, tha hajde me mu e shkum doshti me ble një tepe. Pi thot atina, tha, a mund është tha me ma gjithë ta një tepe, tha që edhe kur të lëmitët, tha nuk shihet shumë, tha se e kam për sub të fmive. Edhe ai duke gjia pi thot, tha, po be ingjë veç kallzëm, tha, sa fmi i ki? Nona pi thot, nënt. Tha, mu, tha, me mngu, tha, asfalt. Asfalt, tha. Kam thiri ka falë se di kam shumë. Ne. A mu më kujtohet, nona jeme dul pazar dhe na bleti pijama krejtve. Shi. Kur o ëllëm ramje, Ha. si romënd në Olimpiadën e Montrealit 1976. Na bëjshim gjithçka, na edhe me babë dhe me nonë, për bëjshim lujshim, me bëjshim hajgare, bile baba u kënë shumë hajgaregji. Pa. Pa doli, adin kompirat i mbledh këtash nona. O ti njeri, a janë të mëdhaj, ai neve fmive me sy kështu, kejt dhe të na bo. Ta po këta të voglit, tha nuk janë, tha të mëdhajt janë. Mu më kujtohet si sot, mësusja falke për neve. Ha. A baba i shku atje, a ke, qysh i ka punë djali jem? Ajo pja bën, a keni dele? Ky po thot ju. Ani pro tha duhni mja bli. Qysh e që bën? Ale. Mu më kujtohet të mësusja, dhe na ishim të vëtër, halo. Mësusja në shkollë po thot, tha, a e njehni, tha, Naimin? A e njehni Çajupin? A e njehni Ndremjedën? Na krejt e këqërshim, ku një djalë për i përmasit. Mësuse tha, nuk i njohim, tha, nashta janë në klasën tjetër. Nuk dishim, po na mësojshim. Jo Na po, mësojshim. jo po. Mu mësusja, po më thotë në klasë. Kush e ma i vogli në shpit juve? Ha. Thash baba i mësusi se alo flen me nanën. Po më zgjithon ka rënë. Ka dhe s'dishe. Tash me të vetë tash e dhe. E, tash po. Jo. Këqyre, unë e një me, sot, po bona ka i herë nervoz, kështu shumë. Sot fëmija e sodit, i din do sene tjera, po nuk i din qa kemi ditë na. Ja. Nona, për shembull, dhe kemi ble tepin, se na e bëjshim llom për një muj ditë, se na lujshim mrena, na lujshim jashtë, na festojshim. Fëmija e sodit, për shembull, as nuk del jashtë me lujt, as nuk ta prish tepihin se lunë në telefon. Po. Ta në konë lunë telefon. Festat, festat aj pa hiri i nin kur nona baba i ngojnë lajmet, televizor. A mu më kujtohet na për një fest, për shembull, 2 javë ditë përpara u bëjshim gati bre. Fest, Po, hej! po. Që the festat, urime festat e nëntëret më re. Faleminderit. A mu më kujtohet një vjerë, atëherë kërë e bëjsha. Po, ha, Ajo më qu, kujtohet. qu, Recitona. O flamur i dashur, o flamur i dashur, ngjyrë të kuqe ke, ty të valon, trimi Skënderbe, valove, valove, shkove dorë për dorë, Ismail Qemali, ty të ngriti në Vlorë. Pa drejtë, është mos me nësë se edhe unë më kujtohet një. Hajde. O popull i dashur, urime festat e nëntorit. Flamuri i nëntorit. Me 28 nëntor, u ngrit flamuri në Vlorë. Ajo ditë e shenjtë nuk harrohet kurrë, ishte ditë lirie, ishte ditë pavarësie. Mos u hum, hiç mos u hum, po që nuk e festojna më që duhet. Hajde, Xhamadani via, via, është Kosova, është Shqipëria. Rreh si zemër çiftelia, sa e madhe, Shqiptaria. Urime festa të gjithëve. Urime. E jemi rikthyer, jemi rikthyer në këtë mbrëmje feste. Këtë javë, për fatin e mirë e, të rrallë, gjithsesi javën e kaluar, uh, unë me Mihrien kishim fatin e mirë që të jemi mysafir, uh, si artist, si këngëtar, në kryeqytetin e Bosnë e Hercegovinës në Sarajevë. Në Sarajevën e boshnjakëve, të shqiptarëve e të të tjerëve. Kur thamë shqiptarëve, një komunitet i madh shqiptarësh jetojnë atje. Edhe ne e kishim për herë të parë, diçka e jashtëzakonshme. Festohej Dita e Flamurit, 28 nëntori. Ishin prezent ambasadorët tanë, ambasadorët nga Shqipëria dhe mbi të gjitha aq shumë shqiptarë. Emra të njohur, njerëz me potencë edhe intelektuale, edhe ekonomike e kështu me radhë. Për neve ishte e jashtëzakonshme edhe vizita në Sarajevën, një qytet ku absolutisht sikur integrohen, janë integruar me kohë, me shekuj kulturat edhe ajo lindore dhe ajo perëndimore kështu me radhë. Mbi të gjitha shqiptarët sikur mbi 200 vite jetojnë në Sarajevë. Këtë vit e festuam së bashku ditën e flamurit. Për ne një ngjarje e jashtëzakonshme sigurisht edhe për ata. Në vazhdim do ta japim një bisedë të bukur dhe me atmosferën e asaj mbrëmje të kryetares që ishte organizatore e kësaj mbrëmje, bisedën e kemi pra me kryetaren e Bashkësisë Shqiptare në Bosnjë Hercegovinë, e cila është një profesoreshë, e cila është një farmakologe, është një farmaciste, Elvira Dushi. E ndjekim bashkë.